Më lejoni të pyes. A i keni gjetur akoma dhuratat e kishlindjeve që do të dhuroni këtë fund vit? Qytete që zhndërin nga dritat shumë gjyshe. Në për radio dëgjojnë këngët e sezonit të kishlindjeve. Teksa televizionet fillojnë maratonën e filmave të ndryshëm që i përkasin fund vitit, diçka vjen në mendje, dhe ato janë dhuratat. Ndoshta pjesa më e preferuar për shumë njerëz. Njerëz që do të mbushin qendra tregtare për të kapur ndoshta ofertat më të mira, për të blerë ushqimet më të shijshme, edhe sigurisht për të bërë fotot më të bukura. Vetëm në Amerikë, sipas një studimi, tregohet se 465 miliard dollar shpenzohen për të mira materiale dhe dhurata kryshlindjesh për gjatë fund vitit. A është ky kuptimi i vërtet i kryshlindjes? Midis gjithë nxitimit dhe shpenzimeve dhe kënaqësisë, ndalo për një moment. Nëse në këtë vit dëshiron të gjesh dhuratën më të çmuar, nuk do ta gjesh atë të mbështjellë në letra shumë gjyshe. Nuk do ta gjesh të zbukuruar me një fjongë. Nuk mund ta blesh dot as në një dyqan online apo në një qendër tregtare, sepse ajo është një dhuratë dashurie, një dhuratë plot jetë. Kjo dhuratë është Jezusi. Dhuroj vetes tënde dhe të gjithë njerëzve që janë përreth teje. Lajmin e mirë se Zoti aq e dëshiron botën, sa dha birin e tij të vetëm. Për ty, për mua, për të gjithë. Sepse Jezusi është shpëtimtari jo një pjesë të botës, jo një populli, por i të gjithë botës. Prandaj, kur të pranishmit e kuptuan këtë lajm të mirë, një zër i kënduan. Lavdi Zotit, adhurojeni atë, sepse shpëtimi i gjithë botës është këtu. Ky nuk është vetëm një lajm i mirë, por ky është lajmi më i mirë. E ndërsa çdo dhuratë, sado do më thënëse, koha e konsumon. Dhurata e Jezusit, plotësia e jetës që ai ofron, i të kalon kohrat dhe vlerat. Këtë kryshlindje, dhuro më shumë dashuri, buzëqesh më shumë, gëzo me familjen tënde, vlerëso çdo moment, mbush e zemrën tënde me shpresë, sepse ai erdhi. Jezusi erdhi për të dëshmuar se sa shumë ai do të bënte për bijtë dhe bijat e tij. Ai erdhi për të treguar se ai është pranë problemeve tona, pranë shqetësimeve tona, dhe mbi të gjitha, ai na kupton. Ai erdhi për t'i dhënë kësaj kryshlindje shpresën të cilën po i mungonte kësaj bote. Ai erdhi për t'i dhënë kuptimin e vërtetë. Këto kryshlindje, dhuro kuptimin e vërtetë të kryshlindjes, kuptimin e dashurisë, një mesazh për të mbajtur mend çdo ditë të jetës tënde.